Pra Allahu Azogjel, në cek një ngjarje të çuditshme që ka ndodhë, para ardhjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Mekë, saktësisht me një grua e quajtur Rabita, nga fisi Beni Temim, që kjo grua jetonte në Mekë dhe ajo me shoqet e saj bante një vepër të çuditshme. A keni dëshirë vëllezër të ndershëm të dim se çfarë vepre veproi kjo grua që Allahu Azza wa Jall na i përmend tërthorazin Kurani Kerim, ku thot Allahu Azza wa Jall: "Wala takunu kallati naqatat ghazlaha min ba'di quwwatin ankathan." Dhe mos u bani dhe ju si ajo gruaje që shprishi dhe që shprishi atë që e ndërtonte gjatë ditës. Pra cila është kjo grua? Tash kjo grua që quhet Rabita, nga fisi Beni Temim, jeton në Mekë, e cila u zgjon të herët dhe bashkë me shoqet e saj u ulte dhe pregaditshin jelek, e maron të jelekun deri në mbrëmje, dhe kur arrin të mbrëmja i ornon të shoqet e saj bashkë me ta që e shprishin atë që e kanë pregadit gjatë ditës. Pra vlejdo të ndërsh, sikur që ne të në rafejët për një gru apo me një njeri që e vepron një sen të tilë, një muratori që e ndërton murin prej mëngjes deri mbrëmje, dhe mbrëmje e rënon dhe e rëzon. Prap të nesërmen, njëjtën mur e ndërton dhe e rëzon. Qka kishmi me thonë për ta? Si do ta kishmi vlerësu këtë njeri? Ska dishim se çdo njeri prej ne do të thotë se ki njeri ka problem me vetën e ti, ki njeri nuk është normal. Edhe si kur ti të kishe qenë në vendin e ti, a do të kishe ndërtu murin e pastaj të rënosh? Çdo njeri nga ne përgjigje dhe thotë se normal se jo, mirë po farfat të keq. Çdo njeri nga ne jemi ata të cilët i ndërtojmë gjatë Ramazanit. Kalon Ramazani e rënojmë atë që e kena ndërtu. Për këtë arsia Allahu Azza wa Jall në tërhejgjë vërejqen me këtë njarje, që neve në jepë mësim në përmes kësa njarje. A nuk jeni ju që agjeruat ditët e gjata? A nuk jeni ju që agjeruat ditët e nxehta? Përse i agjeruat? A nuk i agjeruat që të arritni të pafsroni vetën tuaj, të shplironi qafat e tuaj nga zjarri i xhenemit, të u bani banor të gjennetit? A nuk o përpichet dhe u lodhët dhe u raskapitet që në ketë muaj të bekua në përmes kësaj bujarie të Allahu të zogjel, të arrim kënajsi në Allahu të zogjel? Përse pasi që kalon Ramazani, rikthemu në atë gjengje që kemi qenë para Ramazanit. Për këtë arsi Allahu azogjel gjithashtu në tregon Kurani Kerim dhe thotë: "Wa minan nasi me ya'budullaha ala harf." Ka njerëz që adhurojnë Allahun Azza wa Jall në dyshim, dhe kjo është besimi munafikëve. Allahu Azza wa Jall na ruajt prej munafikëllëkit. Thot Allahu Azza wa Jall: "Fa in asabahu khairun itma'anna bih." Nëse i vjen një mirë pas udhëzimit, nëse Allahu e begaton me ndonjë çmim në dunjë, e vazhdon atë tempo që ka qenë në Ramazan. Ndërsa nëse Allahu e sprovon, a i braktis dhe thot Allahu Azza wa Jall, përmbyset me ftyrën e ti. Kja është njeri që e ka hub dunjon dhe ahiresin.